Un kam knasin shumë madhe që sot në studio ta pres një çift shumë simpatik, të cilët më shumë se 5 dekada janë bashkë me njëri tjetrin dhe historia e tyre e dashurisë është thjesht e mrekullueshme, kështu që ja vlen plotësisht për të dëgjuar në vazhdim. Bashkë me mua kam knasin që në studio ta pres Nexhin dhe Idajet Beqirin. Kemi. Mirë shumë. Unë thashë që historia juaj e dashurisë është shumë e bukur për ta kaluar të dielën duke e dëgjuar atë për të. Po dhe për ta dëgjuar në Kosovë. Se nuk është veçantë Kosova shumë e dashur për ne. Përpara se të ndronte regjimi dhe thapeshin kufit, ne kishim dëgjuar, po unë mendoja shumë larg. Kur erdhëm që patë mundësinë që të vinë, thashëm, "Ua, ne pas kemi patur çfarë?" E pas kemi patur shumë afër. Po mundi që na janë ofruar me rrugët, e kanë lehtësuar shumë. Po dhe shumë e bukur, më zhukët e sa që vi u them është shumë e bukur Kosova. Dhe cili ka qenë viti i parë kur ju keni ardhur në Kosovë për herën e parë, po flas, dhe cilat ishin përshtypjet tuaja së kohe? Për herë të parë kam ardhur unë në Kosovë, edhe ka qenë një ardhje më shumë gjysë ilegale edhe gjysë legale. Do thotë po flasim për shumë vite më parë. Po flasim gjithmonë për vitin 1991. Atër kam ardhë për herë të parë në Kosovë, edhe emocionet jesh zakonshme, në fakt unë herë dha me shërbim, në atë ko, do më thënë, ishte krijuar këtu Lëvizja Demokratike e Kosovës, po edhe kishë filluar pluralizmi, se ishe krijuar dhe partia parlamentare, e Veton Surojt, edhe në atë ko ishe krijuar dhe Unikombi, i Halil Ali Demës, kuptohet, unë kisha krijuar partinë e Unitetit Kombëtar të Shqipërisë, edhe futëm programin ton të Alili me Ekrem Kryeziun, dramaturgun e tjerë me radhë, këtu, Masar Kodra, edhe kryon dhe ata Unikombin e Prishtinës, dhe ne të dy Unikombet, i Shqipërisë, i Tiranës, 91-shin flasë, edhe i Kosovës, iniciuam që të mbanim një kuvend gjithë kombëtar, të pajtimit dhe të bashkimit kombëtar. Edhe për herë të parë atëherë shtrohej problemi që shqiptarët në 84.000 kilometra katror të bëjnë një shtet, ne e kanë marrë padrejtësisht, pse mos bëhemi një? Të dy Unikombet këtë kishim. Edhe iniciuam këtë kuvend. Mirë po, ky kuvend do i zhbërë me forca intelektuale e tjera. Na Shqipëria ne i rregulluam, domethënë, punët, edhe duhet të merrim mendimet këtu në Kosovë. Dhe unë kam marrë në 91-shin që të merrja një takim me profesore Xhep Qosjen, po edhe me të gjithë forcat politike këtu të Kosovës të asaj kohe. Atëherë, jam takuar atëherë me Femia Ganin e tjera. Mirë po, nuk lejohej se ishin të pushtuar, domethënë, nga Serbia. Edhe situata në Kosovë ishte militare në kuptimin e vërtet fjalës, me tanke, me të gjitha e tjera. Ishte shumë keq situata. Dhe që të realizonja qëllimin, mu desh që të merja një vizë për në Rumani. Sigur do vinja në një kongres të Rumanisë, jo si, po do bësh dhe atje faktikisht një aktivitet, por kalonja tranzit në për Kosovë. Edhe i rash na Shkupi, më thënë, na Macedonia, erdha në Prishtinë, Prishtinë një situatë, më thënë atyre, që edhe mali jashtë zakonshëm për vendin, që kur shkela, më shumë vide për qarë, më thënë që arrita më në fund vide unë këtu, se nuk shkelje do të kolaj, por nga nga tjetër edhe situatë e rëndë, sepse ndesheshe me shqiptarë, flisin shqipe tjera, por sa merin vesh, sa pan targat e makinës time të Tiranës e tjera, rini të drojtur, sepse situata ishte të mershme e Serbisë e tjera. Kështu që atyre kam hardhur dhe kam pasaj përvoj shumë të bukur, po edhe shumë të keqe një kosisht këtu në Kosovë. Shumë të bukur, shumë të bukur. Për të bukur ashtë quemi ne si shqiptarë, si ne këtu si kur se ju atje. Shumë të bukur, sepse në 3 ditët që qëndrova faktikisht këtu, që shëtita gjitha ndeja, edhe që morë masat e mira, do më thënë, gjithësi do të bënim kuvendin e Tiranës, me bukra ishte takimi me profesor Recep Qosjen, ne kishim idhull në atë kohë atje, kishim lexuar veprat e tija, edhe e mendonim atë një lloj si Abdyl Frashërin, si Naim Frashërin, si Sami Frashërin, rilindasi i ditëve të atërshme e vlerësonim dhe vlerësonim edhe sot Shqipëria të tilë atë. Edhe kur do vija të takoja, pyesja dhe nuk më tregonin, më këthenin kratë shumica. Kurse u futa pasaj në një shitore, në një
dyqani i themineve të Shqipërisë, po shitore këtu, kur u fut atje pyeta Shitsin. Ai Shitsi, domethënë i thash ku e ka shtëpinë profesore Xhepi, thash se ka marrë tu afër, po se di ku. Edhe ai më tha, më pa në sy mua, edhe pastaj pa një zonjë që ishte aty dhe ajo ishte në shitore, po blinde diçka. Edhe më tha, ja sa mund t'a tregoj kjo zonja. Edhe unë, ajo zonja doli dhe unë pas asaj zonjës edhe ika. Së më foli fare ajo zonja, së më tha gje. Ike, ike, do më thënë një pjesë të rrugës, edhe më tha, kuru morëm kthesë në dytë e shtëpia e profesorë Xhepit, ato shkallët e vogla aty dhe të futeshim në shtëpi, ajo u kthye këtej nga mua dhe tha, unë jam, tha, bashortja e profesorë Xhep Qosjes. Tani është bërë ndjerë ajo, zonja shpresë. Më mori pas, ajo u futa në shtëpi, kemi bërë një bisedë jashtëzakonisht gjatë me profesorin, më ka dhënë shumë ide të jashtëzakonshme, ta sa i kohë edhe ne i realizuam, thuaj se shumicën e tyre këtu në, kur mbritëm në Shqipëri, më dha dhe gjera me vete e tjera, por e keqja pasa ishte që kur do iknim, pasa që do dilnim edhe të iknim për në Rumani, se thash ishim tranzit në Lepo Savic, na duale në forcat serbe, unë isha me përkthysin, isha me një gazetar, isha me shoferin që kisha marrë nga Shqipëria, me targa diplomatike, dhe unë vetë kisha i pasaport diplomatike, se më dha Ministria Jashtme e Shqipërisë. Sekretari partisë. Sekretari partisë, Unitetit Kombëtar. Edhe aty na zun, na arrestuan faktikisht në Lepa Savic edhe na futën në burg. Krejt kjo eksperienca e mirë u kthye pastaj u kthye keq. Ata duket në të errëta. Ata duket na kishin parë lëvizjet ku kishim shkuar, ku kishim. Sigurisht kanë qenë të përcjellur në fakt të gjithë ata që kontribonin për lëvizje të ndryshme. Ne bëm goxha kujdes, po duket edhe nga ajo malli për Kosovën e për shqiptarët e Kosovës e tjera dhe ka çeduar diku. 3 ditë, fix 3 ditë kemi ndenjur këtu. Dhe pastaj u kthyet në Tiranë. Ditën e tretë pastaj na futën në burg. Apo në Rumani një herë pastaj. Pasi u futën në burg, u futën në burg, mua më nxuarën se u bë, domethënë skandal diplomatik, se diplomati nuk mund të futet në burg. Diplomati mund të shpallet don grata, por jo të futet në burg. Edhe mua më nxuarën ata, po më mbajtën në burg pastaj shoferin, përkthysin gazetar, më mbajtën tren në burg. Ata, unë profesionin avokat dhe pastaj u bëra avokati tyre, u bë gjyqi atje, ishte një gjyqtare që së mbarohet edhe sot, ajo gjykat dhe Mitrovicës nga bëri gjyqin ajo, na i dënoj ata ajo me 20 ditë burg. Edhe unë u bëra avokati i të treve këtyre, aty në gjyq, edhe ajo një historim vete pasaj e gjyqit, ishte një se arroj atë serbe, ishte ajo, gjyqtarja Najada, Najada, edhe emri nuk e harroj, asaj se kam edhe vendimin edhe sot, të saj qalonte ajo gjyqtarja, edhe arritëm pastaj, se mbas i bëra mbrojtjen, përdora gjithmonë edhe ligjet ndërkombëtare që i njifja pak a shumë, por edhe ato të Shqipërisë, edhe thash që i dënuat me 20 ditë burg, edhe mos të kemi drejt hymë në këtu në Kosovë për 10 vjetë, ka që na i dhanë ata që mos të futëshim me për një 10 vjetë. Por ne në Shqipëri kishim ligjin që burgu këthet edhe me gjobë. Sa bërë një ditë burg, ta konvertojmë. Edhe ajo na i dha tha, po tha, bëhet një gjë e tillë. Tha, konvertohet e na tha një shumë, po atë shumë që tha, jo, ne nuk e dinim sa, se ishin dinar, ne kishim vetëm 500 marka të gjitha të tërë, bashkarisht 500 marka gjermane kishim. Edhe në atë moment, ajo, i tham, ne i kemi, edhe ato, i kemi në marka e ti thuej. Që të mbaronin puna ditë. Të mbaronin atë ditë dhe ti ikrim në Shqipëri, të ktheheshim. Mirë po, ora e gjyqi filloi në orën 11 natës, edhe ora ishte rreth 2. E mëngjesit kur po mbaronte gjyqi, atje në Mitrovicë. Hidhet një nga ata, një milic i gjatë, nuk e harroj kur atë person, edhe tha ai, i qoj unë, tha, në serbisht fliste, ai i qoj unë, tha, diku që ti thyejnë këto ata, tha, me gjithë se është vonta, po është një shitore, tha, atje i qoj, që ti thyejnë edhe ti bjen gjobën. Edhe hipa unë të ka i milici, më mori e i në makinë e milicisë, serbe, unë, që do vinja të thyeja, këta akoma ishin gjyqta, do më thënë ishin të arrestuar, tre personat e tjerë që kisha me vete. Sa filluam të njësësh makina e milicisë, a i më foli, po me një shqipe, jo të pastër,
edhe më tha, vëlla, më tha mua, milici. Unë tha, jam Gjema, tha. Unë tha, jam, tha, nga Novi Pazari, tha. Unë jam shqiptar si ty, tha. Të dëgjova që mbrojtje bere atje, tha, se mbrojtjen e bëm të fuqishme, në fakt, thamë që ne jemi në tokën tonë këtu, jemi truallin tonë. Unë flisja serbes, se diplomat, do më thënë, e mora që dënimi mi rendi ishte që non grata dhe 10 vjetë së futë që ato të Kosovë, por në burgë nuk musin do. Vendimi serbis do ishte, i gjukatë serbe do ishte. Po. Vendimi gjukatë serbe. Po, serbe, po serbe, ja ishte atere. Edhe më foli ky, do më thënë, Gjem e quanin atë, edhe Gjem atani, me Gjemër filloj një historia koma me e bukur, në qojtë e një shetuare, ajo gjoba bende 1500 marka, ne 500 kishim, edhe ja të regoj Gjema historinë e gjykit tonë aty, dhe që mbrojtje kësha berunë, dhe qari kësha punuar asaj në jadës aty gjykitares, edhe aji ishte një patriot, që nuk e mësova do të emrin edhe me rak të madhe kam, po aji nëse në shikon, do më thënë, të paktën të marri kontakt, se i kemi borgë atyja, 1000 marka i vuri nga vetja i shqitësi aty, i shqiptari Kosovës. Për këtë shuhemi në shqiptarët që shtemë. Kërna i theu ato dhe na paguaj, do më dhenë, gjobën e gjyqit atyja, vajtëm ja qua me Gjemën, e pasaj na muarën pull poste na qua në kufi, edhe Gjema më shoqëron dhe mua, se unë isha mi rezikshmi, Gjema, do më thënë, me automatik pastaj, jo me makinë, se makinën kishim tonën, në makinën time, Gjema me automatik, unë për para në makinë, Gjema më ruan dhe mua, sa të më zidhe në kufi. Më zuri gjumi shoferin rrugës, se ora 4:30 dhe afrësisht, Gjema, se një makinë për para e milicisë serbe, në dytët, sa pa një këthes Gjema, se s'ka qenë kjo rrugë e bukur gjeshtë tani, ka qenë një rrugë e vështirë, të mërshme. A s'ka qenë një sëri, kjo ardhja ju a je parë në Kosovë. Edhe sa mori këthesën ajo makina e milicis, atje me shumë milicë tjerë që në shoqëroni ne, Gjema i thotë shoferi tim, hape rrugën, thotë, hape rrugën, Gjema u be shoferi im flinë dhe mbrapa në makinë, unë banja Kalashnikovin e Gjemës, edhe kur vajtë ma për Morinës, aty ndaloj, do më thërë, në makinën Gjema, unë ruam prapë edhe ikëm, nuk e arroj Gjemën, e shgjalla, nuk e shgjallë, nuk e di, se më tha që do filloj lufta, tha në Bosnje, dhe unë tha do vedo luftoj, tha atje, tha për popullin tim, për vendin tim. Se qarë është bërë me atë Gjemën, nuk patur kontakt. Nuk kam patur kontakt. Me gjitha, pa vërstu që ka qenë historinë. Pra kjo ishte era e parë që kam ardhën me këto mbresa, edhe, do më thënë, gjarje për të mbajtur në mend, dhe për të kujtuar. Nuk e harroj kur sa tjetë jeta. Është interesante, sepse të tila kanë qenë në fakt e raportet mes shqiptarve, dhe sigurisht edhe më të vështira bëheshin me popujt e tjerë të cilët në një farë forme mundoheshin të nasundonin neve si shqiptarë gjithmonë. Por, pastaj, raportet sigurisht ndryshuan, situata në Kosovë dhe Shqipëri ndryshoi dhe ju keni krijuar shumë miq në Mosgabojm në Kosovë, zonja Negji. Shumë, po. Filloi kështu, po pasaj lidhja me Kosovën ka qenë me një mbresa të jashtëzakonshme. E para njerë që unë po vazhdoj atë që filloi Ida Eti dhe Shkurt, deri në vitën 2005 paktën ka patur përpjekje të jashtëzakonshme, në krye të Partisë Unitetit Kombëtar, në krye të Shoqatës Intelektualve Shqiptar për çështjen e Bashkimit Kombëtar. Kështu që ai sa ka kontribuar shumë, edhe këto mund t'i thoj vetë ai, por njëkohësisht ne kemi ndjerë që njerëzit e thjeshtë Kosovës, kudo, jo vetëm Kosovë, shqiptar në Maqedoni, në Maltëzi, shqiptar të emigruar në gjithë vendet e botës. Sa herë që Ida Eti ka luftuar kaq shumë, po mund të zgjendur në shumë vështirësi pikërisht nga kjo luftë që ka bërë, se Kosova nuk është si që është sotë. Kosova ka qenë në regjimin genocidis të Serbisë, edhe prandaj, si thuash, nuk është ka qelet sa mund të gëzojnë, ose si që mund të dëgjojnë të rinjë të sotë, që në njerë dhe të quditen nga to që ne të regojnë. Pra, të quditen nga ta. Si ka qenë, me sinceritet, them, kur flistim atere, në më thënë, që thoshim që një dit ne do bashkojemi, një dit Kosova do të ketë shtetjin e vetë e tjera. Nuk e besonin. Jo, nuk e besonin, po thoshin këshu, thoshin, këta janë qmendur, lere dalvin e tyre, u ka ikur truri. Shber një punë jeshtë zakonishtë e madhe, kam parasysh atere që filluam në 91-shin, edhe sidomos unë i kombi i Prishtinës ka merit madhe, atere LPK-ja, partia Lëvizja Populore Kosovës, LKÇK-ja,
Jon Lëvizja për shlirimin e Kosovës, kanë prur që atere, djemë dhe vajza, që i stërvisnim ne në Shqipëri, ne gjetëm ushtarak nga më të zotët, sidomos te kuzina traktori, në Labinot, në Elbasan e tjera, bërthamën që u ben pastaj ata kur hedhi problemi u ben heronjë të UÇK-s, edhe që atere i filluan, domethënë, nismën, edhe ato fillesat e para të luftës që do niste këtu, janë të 91-shit. Edhe nuk harroj atere, pastaj edhe mjaft nga këta ilegale të herdhën. Kur dëgjojmë histori të tilla, sidomos ne gjeneratat më të reja, sepse në kohën kur ju flisni që ka qenë hera e parë që keni ardhur në Kosovën, atëherë vetë sa kam lindur. Kështu që është shumë interesante të dëgjojmë gjërat e tilla dhe mbi gjitha na bën shumë të ndihemi këtu. Ne jam i bindur që shqiptarët këtu të Kosovës tashmë, edhe kur më dëgjojnë e tjera, kam domethënë kujtime nga më të bukurat. Por edhe nga më të trishtat edhe që, domethënë, i përcjell disa edhe me dhimbje. Sigurisht. Se ja siç flasim bashkë këtu, kam folur me Vukshin Hotin, kemi ndenjë ne të tëra. Ai ilegal, po sidomos në Maqedoni kur bëm atë ku një mbledhje para kuvendore atje me shumë intelektual të shkuar ilegal në Tetov, Tetovën 1, Tetovën 2, pastaj kur bëm mbledhjen para kuvendore të Tiranës, por edhe të gjithë domethënë njerëzit mund të çuditen, thonë me të vërtetë e ke edhe Hamzi Jasharin, ne kam takuar dhe kemi qenë në Tiranë. Adem Jasharin, kanë qenë zyrat tona aty. Pastaj gjithë udhëheqjen tjetër të Kosovës. Nuk mund të harroj edhe homazh, domethënë për fëmijë Ladrovcin me gjithë xhevën, kanë qenë zyrat dhe kanë fletur tek zyra ime te Koltuqet aty në atë, domethënë Selin e unitet, e partisë unitetit kombëtar, ne e bëm, do më thënë, si një bazë të fuqishme që gjithë revolucionarët e atërshëm të Kosovës që pregatitën pas ta i më vonë edhe UÇK-n me atë organizim të përsosur të saj, ata e kam patur si Selin e tyre, flas gjithmonë për fillesat dhe pas ta që vazhdoj edhe roftu UÇK-ja, në ajo e kemi liri dhe pamvarsin, rofshin shqiptar dhe Kosovës. Dhe kjo është shumë e rëndësishme edhe në fakt, kjo uniteti në fund, që e ka karakterizuar shumë popullin shqiptar. Më në fund, do më thënë, u bëm bashkë edhe bashkë kemi, po do bëmi edhe më mirë bashkë, se kemi edhe pjesë të tjera që do t'i bëjmë bashkë. Është shumë e vërtet, na duhet edhe punë. Por do të themi tek historia juaj e dashurisë. Po, se u futëm në... U futëm pak tek politika, për s'ka problem. Po, i di pse i tham këto. Për të vërtetuar atë që një çift të jetë bashkë për shumë vite. Duhet kaloj në për etapa të tilla. Jo vetëm etapa të tilla, po duhet të ketë kauza të fuqishme. Duhet të ketë, si thua, lidhje që kanë të bëjnë dhe me filozofinë e jetës, me perceptimin që ka njeriu për jetën që do bëj, për rrugën që ai zgjedh për të bërë, për ato që i çmon si vlera. Nëse do ishin krejt ndryshe nga njëri tjetri, besoj se do kishte kaluar një 10 vjet që pastaj do ishim darë. Me po faktikisht. Faktikisht 1974 njoje. Jemi parë për herë të parë në 74. Në 75 jemi dashuruar. Po, kemi fillu që në pramberën e 75. Edhe pasaj na 75 dhe derim sot kemi qenë bashkë. Edhe jeni shumë e fanë, dhe unë gëzojmë shumë që do të ndoni historinë të uajtë të dashurisë. Vitin që vjen, do më thënë, mbushim 50 vjetë, do më thënë, bashkë. Që jemi preku. Jo i pregur, do më thënë që kemi qenë bashkë me njëri tjetrin. Këto i kisha fjalën, që do më thënë, kemi qenë bashkë që në pranverë në vitit 1975. Ne ishim në të njëjtin fakultet, do më thënë, se cili dilte nga auditori vetë, edhe në koridor, në atë pushimin në 10 minuta. Universitetit Tiranës, do më thënë, fakulteti ishte, kishte tre degë, gazetari, juridik dhe filozofi. Ky ishte fakulteti i shkencave politiko-juridike, që u ishte atere. Dhe unë isha në juridik, në edhi ishte në filozofi. Po, pasaj bëra dhe juridiku, në po, a, e pracova shumë mirë, kur ndroj regjimi, kur edhe pash që duesh dhe juridiku në mënyrë që të plotësohesh shumë mirë. Edhe u të regova ba mirë, se të mora punë, të mora studio ti me ligjore. O, Sash, e tha që jeni shumë vite bashkë, por mund na tregoni se si ndodhi njohja juaj me njëri tjetrin, përveç po flas një njohje më e afërt, jo vetëm këto shikimet e para, kështu si që ndodhin pastaj në universitet apo gjatë studimeve. A ne kishim shkuar në aksionës e brejt. I vendosim disa fotografi më të vjetra. Po këtu jemi në moshë madhe. Këto jenë së voni, po më duket para 10 viteve. Te martesa e dytë. Në ndalim i pasaj tek martesa e dytë. Të këtemi njerë tek njohja juaj. Cilat ishin ato shkëndijat e para? Kush hapi rrugë i pari për
Ash. Për njëri tjetrin, apo si ndodhi? Te debatojmë sa herë, e tregojmë, ka ndonjë gjë që nuk, domethënë nuk bijem dakord. Sepse secili do të marrë ato meritat e veta ose do të ruaj krenarinë e vet. Por faktikisht unë isha në vitin e dytë kur vjen Idaeti. Idaeti ka qenë për një 4 vjet, ka ardhur në një moshë më të madhe. Ka qenë dhe drejtor ndërmarrje që kur ishte 20 vjeç. Edhe sekretarini e tjerë, në më thënë ka pat një karierë shumë të avancuar për moshën që kishte. Kështë që kur vjen, dikush e pa, një shoqe ime pa, tha, sa i mirë qënka, e kanë sjellë komandata aksioni këtë muaj ta, sepse komandanti e përgjithshme aksionit është smur, ne na kishin quar si fakultet në kasnicë të fjerit, bësh e kurudha, fjerë bashkë. Kështë që në atje do punonim gjithë shtatorin. Edhe vjen, Idaeti, e qënë shumë i bukur atëherë. Përmirsoj e pak fjalin. Ka sugjeroj ta përmirsosh deklaratën. Dhe vazhdojnë të jetë. Se dhe djemë, thot dikush, pa, shimba e tërë e tëra. Tha shka ishen shumë i mirë, thot, po dhe ti i mirë, po ju më ka ashtu për paracitja, i mba eshe për më i mirë. Ka par gjërat të tjera që kanë plotësuar shumë mirë figurën time, është tjetër mua beta i. Kështu që e shoqja më thot, ua, sa i mirë, ka ardhur si vjetë, është komandant aksioni. E shikoj unë, sa kalon të në njerë, e shkon të ke zyra Idaeti me kostum bejsh, me këmishat bardat, që da ketë në edru, këshu se ishte shtator, ishte akoma në zetë e tëra, edhe kjo me njerë, shikoj e erdi, po kalon. E shof, unë i mirë mu du, po, jo me idejnë që mund t'ishte njeri u që do zgjitja unë. Kur pasaj nga pranvera, pikërish e ati viti, në më thënë që përkon me pranverë në vitit 74, kër u pam, dilim nga fakulteti, dhe më të aty në koridor, shife, shimit, një vështrimet, e qyshe tek, pasaj që loj, bonim atër ato parakalimet në për një majë, ku shëshi brezit tonë, e ca vitën vonë, i mban mund ato që duhet parakalosh, ke burevardi kryesor, dhe më tërme uniforma, parakalonin e tanke, të tërë, ka shtetit që i binde sotë, edhe shtetë përëndim, parat, që që për fes një majt, fes në punëtore bëshë, që që fakultetet, naturisht, djemë dhe vajsa, parakaloni me uniform të bukur e tjerë. Kështu që atje takoheshim, bënim proba ke stadiumi që sot quhet Arena, atëra ishte stadiumi që me Stafa, bënim atje ka ishte shpushimi për parë, bënim ushtrime, po e pëlqeshim qyshe tek, por me gjitha ta pasaj, që ditërisht, unë isha angazhuar dhe unë me Rininë, po Idaeti ishte më lartë në postë Rinie, në një situash ekipune në Rinie që duhet shkonim në krujt, të kontrolonim, dimonim punën e trinjve, etjere, etjere, më futin atë ekipë, unjohëm pak më shumë, përse gradualisht nuk e disë si unjohëm ta mamë të rëbëtë. Dhe besoj që mbarë në ati ekipi, zotri Idaet, nuk është bërë krejtë rasishtë. Tani, unë isha antar i byrosi Komiteti Qendror të Rinis. Ska gjithë, mësjef shumë nga këtë detaje. Po kuptohet, 13 veta ishim gjithseja atere, 13 kishë gjithë Shqipëria. Kjo ishte antar e Komiteti Qendror të Rinis. Una fjeri, kjo nga Gramshi. Edhe jemi largë shu si, në atë ko ishe largësie madhe. Por ne në atë ko, më thënë prindrit, kur në qoni në universitet, thoshin, të keqen babi ose të keqen mami, gjeja me mirë është që të marrësh dy diploma. Qka do të thotë që diplomën e juridikut që po vete, po e gjithë edhe i nuset mirë, bjerë edhe atë, dhe ajo është diplomë e rëndësishme. Edhe kishim si objektiv, do më thënë, i gjithë tjilë. Kështu që, a unë e patat letë, do më thënë, aty në fakultet. Pse? Se ishe një fakultet shumë i pastër. Dhe për kohën e atërshme, në rrath partë duhet ishte biografia, se biografi e mirë, po mos ishe biografin e mirë, ishte problemi madhë. Po jo këto të parën, pre mua. Po pëse ko si jesë ma ullë? Këtë gjerë, do më thërë, këtë gjerë neve e kishim të zauruar, se natë fakultet dhinin tërë të mirë, do më dhe na biografia, se ndryshë nuk të fusin atë fakultet. Po jo vetëm na biografia. Nuk e kisha problem, fare këtë gjerë, e kisha të zgjidhur. Unë tani duhet zgjidhja, do më thërë, duhet njënja mirë veten, edhe po t'i njohësh mirë vetën, atëre do t'a gjesh me ke përshtatesh. Dhe atje për t'u përshtatur kishte plot, do më thënë, a i fakultet, do më thënë, kishte bukura loj-loj atje, kishte në familje loj-loj më të mëdha. Po qëfar kishte një anegje që ta morri zemë, dhe që të mëri për vejnë me asë, drejt atyre vajzave, anëve vajzave. Pra, kishte shumë atje, mirë po, po a thash, duke njërë vetë vetën... Në këtë mënyrë, zonja Negji dëshiron me ilon meritat pak ma shumë për vetën, që dhe me kurë në zxodha krasë. Duhet të njifja, duhet të njifja unë, edhe unë tani, duke qenë që kjo ishe dhe kjo, do më thënë, e zgjedhur,
në Komitetin Qendror të Rinis, por edhe vajzere, do më thënë, këshu, na bangot e shkollës, kjo ishte ekselente, do më thënë, si nxënësit e shkollën e mesme, për edhe në universitet, vitin e parë, e kishë marruar shkëllqyshëm, edhe po vazhdonte në filozofi. Pra, në këta anë, për menqurine, për tëra këto tjerat, isha... Një tek të gjelbërt. Por, aman, më shkoj edhe këshu, u puqim edhe në të parë, do më thënë, ishte... Edhe ka ngelur, e mirë ka ngelur për sëri, e bukur e shprapë. Nuk e shpjegoj mirë, ishte shumë... Adelina, nuk e shpjegoj mirë. A shpjegoj unë, ma shpjegoj. Edhe atëri ishte bukur, edhe ure pash, kras tjerave, do më thënë, që më duk, me të vërtet më duk e bukur, dhjon, e bukur, në amendja po e po thash me vete unë, por edhe kur bënja ndo një gje unë, më thënë ato shakate vogla, të njoje, si... I pranon të me lecion? Jo vetëm i pranon të po i besh dhe një grop në faqe, po edhe mua më bën gropa në faqe, dhjone dhe thash unë, kemi ca gjera që në kombinoj mirë, edhe nuk je rastësia jo që e mora në ekip, se unë isha shefi, do më thënë, edhe mora në ekip... E para sot flitet shumë, po... E mora në grupin e punës, këta njëja edhe më mirë. Tja lëm pak zonjës Megji, se po mduket si kur i ka disa pak naci në shpjegim. Po, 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 sa gjerë nuk i mbaj me të mirë unë, kjo i mbaj me të më mirë. E para njerë që sot kur flitet dhe gjithë kohën, ka dashuri, dashuri. Dhe unë them që unë e kam dashur. Edhe i a kam duruar dhe të gjitha gjërat, edhe për kushtimet pa fund, edhe sakrificat e ti, edhe kur, si tuash, i ka vënë pozitë vështirë mua apo fëmijë tanë, ka një pëmbesa, se imi bërë katër një pëmbesa, pra i a kam falu këto sepse e kam dashur. Unë kam mendu që është njeriu që, si që perceptonja unë, që do t'ishte njeriu i jetës, do t'ishte bashkëshortë, do t'ishte me të do ndërtoja jetën, do kisha fëmijët, do vazhdoja edhe t'punoja, dhe t'luftoja, dhe t'i bëja fëmijët ashtu si që kishë punu. Për indrit e mi, për të patur ne 4 fëmijët, ka cilët dhe më të në gjithë me universitetet, ekonomisti, ingjiner, filozofe, juriste, tjerë, sportisti, talentuar. Pra, unë e kisha modelin që duhet merja një njeri që ndërtoja një familje model. Unë e mendova se Ida Jeti ishte njeriu, pra ashtë sa njoha, sepse dukesh edhe nivelli ti, dukesh që do ishte njeri, si tu ashtë dhe i besës, dhe i sakrificis e tjere tjere. Ta një unë kisha plus që ishte dhe i bukur. Që që do doja që ishte më pak i bukur, që të mos më lothë të kjo ide, po është që unë kemi shkuar mirë është që më vete. Por qëfar të lodhi ideja e të qenit i bukur? O, se elbete, gjithë mund do t'jeshë. A, ta të rgojmë më thjesht akoma. Vjen vlajim në Tiranë edhe ngrijem që me mëgjes, 5 mëgjezit, atër e kishin dale o në vitet 90 e modeli atyre partësive të bardha dopjo pjetë që morin gjithë politikanët e Shqipëris, edhe i dajete i kështë blerë njërë në Gjermani, edhe e vishte, mi po rukët e Tiranës akoma ishi me baltë. Unë që të darkë, duhet të laja këpucët, të nëzirja ke balkoni, të kuloni, të thashin, ku zhruesh lustruar të nesme që më mëgjes, nuk thashin a i pardesua, ngrita që më 5 mëgjesit dhe vlajim, ishi kontë të tëra veprimet e mija. Që më 5 mëgjesit, ishte tharë pak në balkon, e vura mbi kalorifer, i e kurosa, pantalonat, kostumet, se shdo dit ishte shik, sepse tërë jetën ka qënë, si tu ashtë prezentabli, jo vetëm në punë e vetë, po dhe në media, kështu që kisha shumë dhe tyra. Edhe më thot, vlaj, thot, dollën pasaj, në basi marun punë të mëgjesit, mora dhe vajzën e vogër, thot, ti gjithë jetën e lodhë dhe prap do lodhësh me këtë burë. Pse i thëshmë? Pa shiko, tha. Ti para kalamajve një do posh ato gati, tha, që me mëgjesta, do posh kalamajve, vetë, tha. Ti e plus, tha, a i mirë i mbajtur dhe me punë të mirë, tha, ti tani do kujdesesh dhe për vete, tha, sa duhet tjesh dhe ti në formë, që që e mendo të qarë punë është mundaj, do kesh ti tërë jetër me atë burë. E me vërte kam fatur. E zëtëri dajet nuk është që jeni shumë aktiv në punët e shtëpis, të pak të në për robat tuaja? Jo, jam shumë aktiv. Por s'ka qenë dikurë? Jo, ka patë shumë të benjime, gjithmonë. Por, jo, problemi është kërë... Jo, me vërte, punonë. Të dy kemi patur i benjime, por i kemi kombinuar gjerat, jo për këshu, për të thënë për teori, po ato punë që i bën kjo, i bëj dhe unë. Dhe kjo shumë e bukur në fakt. Po, po, gjitha, pa përjashtim. Është shambull i bukur që mund të jam. Pa përjashtim. Edhe nëse nuk do t'ishtë kjo në familje, më thënë, me një shërbim e tjera, të gjitha lojt e punëve që duheshin berë për fëmijit në raport me ta, por edhe problemet guzhinës, të gatimit e tjera, më thënë, gjitha pa përjashtim. Po, jo, këshu, shkelje shko, jo, të bëj vez, jo, jo. Gatuan mirë. Shdo loj gatimit. Gatuan shumë, sepse i pëlqen të haj, dhe njërëzit kanë qef të hanë,
përpiqen që të gatuajnë mirë. Dhe gjatë kësaj bisede u po kuptoj shumë arsye se si u dashuruat. Nga ana tjetër, me zotrin Idajet. Nga ana tjetër pastaj që varet edhe çfarë edukate ke marrë dhe në familje. Edhe në raport me fëmijët. Kur lindën, kur ishte 7 zan. Si duhet trajtuar kjo kur ishte 7 zan? Domethënë, dhe trajtimi, domethënë, jo për kështu, mund ta thot vet, po special, pse? Sepse unë kisha parë, kisha përvojnë e nënës time, kisha përvojnë e babaj tim. Nëna ime, 7 fëmijë, do më thënë, kishë lindu, dhe unë isha i dyti. Ata që ishin më të vegjel, unë kisha lojtur edhe rolin e nënës në raport me ata më të vegjlit. Dhe kur erdhi problemi tek fëmijët e mi, kjo, do më thënë, ndihmën e ka patur në maksimum. Edhe ca gjera që nuk i dinte, kjo i dinja unë më mirë, do më thënë, pesha dhe unë si nënë. Do më thënë, kemi kombinuar jashtëzakonisht mirë në këtë drejtim, edhe kurse kemi parë, do më thënë, edhe unë mendoj që nëse do të flasësh për një jetë gjatësi të madhe në një familje, në një çift, në një bashkëtesë apo martesë e të tjera, duhet jo formal, do më thënë, të barabartë. Po, barabartësia nuk është me gojë, duhet të vi natyrshëm. Do më thënë, ja, tani do ngrihemi edhe do ngrihem unë i pari. Këto gota do i hequnë. Pse do t'ja le që t'i heqi ajo? A, ngrihet ajo para i heqi ajo? Jo, t'i kemi sa më rrallë, se unë basi ha buke kam i qef që të ri pak qetë. Jo të ngrihet me njërë t'lajenët. E dhe i themë, ngrihet, nuk përton asë një, ngrihet, i vëke lavamani, vetëm qoj dhe rrë lavamani, se pasaj për gjithë e morë. Do më thëmë se, edhe kjo është... Do thot rolet brenda familjes dhe brenda shtëpis janë nga natyrshëm. Ja, natyrshëm, nuk themi që kjo është puna jote, kjo bukun, kujdesen për gjithë shka, në më thënë, i ndajmë gjërat, a, ndosha vjen momenti, por të thonë të rinjve që në ndjekin që në bashkjetesa duhet kultivuar, duhet menagjuar familja, duhet edukuar, gjitho pjestari familjes, qofse nuk kanë ditur shumë për indritan, ata kanë fullu me shëmbullin e tyre, me dashurin, kujdesin, për kujdesin për njëri tjetin, me rakun për të bërë shumë të mirë. Por ama, kur kryon familje vetë, është një përgjësi shumë e madhe, sepse kohët të avancojnë. Kështu që në qofse ne keme arritur dhe një loj qëtësie, qoftë dhe një darje të mirë të punëve, të ngarkesave, të angazhimeve për punët tona, për fëmijët tanë, për një për embesa, ajo gjë edukohet gradualisht, ndoshta s'kemi qënë këshu që në fillime, sepse elbete Shqipëria s'ka qënë një model qytetrimi, sepse e ishë mësuar në edhim shumir që në vitet 50, 60, apo dhe në 70, në kryemi lidhune, ishte psikologjia që burit jesh do bënd të punën e zyrës edhe nuk do merësh me gjërat e shpis, kurse neve që kur jemi lidhë... Shqipëri patriarkale do më thënë e jemi, në fakt edhe që ndrojme ende. Ka shumë, që janë të tila koma. Gruaja grua, e tjera, edhe në ndarit e tjera. Menci e cila ka filluar të zhduket gradualisht. Po, problemi kryesor është që duhet, do më thënë, duhet ngulitur fort në kokë ajo që qare ke, do më thënë, këta. Po kuptove që qare është martesa dhe qfar është familia edhe qfar s'il kjo, do më thënë, që s'il fëmi, pas të do s'il një për dhe mbesa, e tjera me radhë, lidhja duhet jetë e jashtëzakonshme, shumë e fort. Duhet të ndërtojt e tilë që tjetë e pas gjithshme. Edhe këto gjera i ka në dorë, si gruaja dhe burri, po më shumë burri. Më shumë burri. Burri e mban një lidhje, a i që është burr, më thënë, edhe sikur të ketë defekte të caktuara gruaja, a i di si mundet ti zvogloj, ti paksoj, ose dhe ti eliminoj. Pse barën kryesore e aleni burave? Sepse si do që të vi puna, gruaja, sa do më thënë të prishit diqka, ata të bejt diqka, ajo në fund fundit më ekstremin ka që fillon të qaj. Këte ka më shumë. Kurse burat janë dëdhunë shumë. Burat, do më thënë, ushtrojnë dëdhunë. Do më thënë që e prishin më shpejt familjen burat apo gratë? Burat e prishin familjen. E pa atere, do më thënë, rolin më i mafë është i gruas. Rolin më të mafë është i burave, thëmë, për të mbajtur një, për të mbajtur si duhet një lidhje. E dyta pastaj, kryesore, është që, deri sa ti, do më thënë, e ke njeri unë më të më shrejnë të andin, edhe e ke bashkë punëtorin më të afrët, për shdo loj gjeje, do më thënë, atje ke s'ke tjetër në këti jetë, e ke dhe nënë e fëmijive, atëre duhet të gjesh të tëra ato element
ti gjithmonë ta mbash, domethënë ta mbash të freskët lidhjen e ta mbash gjithmonë të ngrohtë lidhjen. Dhe në këtë drejtim, surprizat janë gjëja më e bukur që mund t'i dojë një grua. Mos e lër kur pa surpriza. Bëja surprizat, domethënë bëja në kohë të ndryshme, kur e shikon që harroi surprizën e parë, mendo të dytën, patjetër dhe po bëre gjë të kësaj natyre, jo 50 vjet vete, po edhe 60 dhe 70. Jo, jo, nuk është ashtu. Nuk gënjehet kolla një grua me dy surpriza. Është shumë e vërtet. Po flasim krahas respektit, dashurisë, gjitha gjërat të tjera. Na e bëri sikur ne mund gënjehemi kollaj me një dhuratë, me një surprizë. E para njerë që faktikisht në realitetin në Shqipëri, qoftë edhe në këtu në Kosovë, se ne ndjekim të gjitha gjëra se jemi të fushës që shohim divorce pa fund, shohim krime në familje, dhunë familje, raste ekstremi që kanë bëndë me jetën e grave e tjerë, faktikisht shoqëria shqiptare akoma vuan nga ideja që burri, do më thënë, është ai që do vendosin familje. Do më thënë dhe familjet ku burri u theq familjen me prepotencë, me diktat, me dhunë, me denigrim të gruas, me fyeri, me poshtrim e tjerë, dëmi më i madh nuk është për ata dy. Dëmi më i madh është për fëmijët, të cilët jo shumë larg, po pas 20 vitesh ato do bëjnë të njëjtin model në familjet e tyre. Kështu që edhe kur vinë njerëz që konsultojmë, që janë pra këtë, si thosh, ka një konflikt të brendshëm, që mund të shkojnë në martesë ose mundet, si thosh, të rivendosen përsëri, domethënë të kaloj ajo fazë. Gjëja më kryesore në këto konflikte është që duhet t'i bindësh, që se ka arsye themelore, që nuk shkon ajo martesë. Duke filluar që nga mos kuptimi jetës i njëjtë, njëri mund të merret me bigjos, edhe s'ka ndërmend që të kthej rrugë nga ajo gjë, qoftë edhe në tradhtim bashkëshortore, të cilat çdo kush e quan, nuk e fal kollaj këtë gjë. Tani edhe gratë nuk e falin, përkundrazi shkojnë me vrap në gjykat, se dikur dhe i falin. Pra qoftë në denigrimin e gruas, pra janë gjëra themelore që kanë të bëjnë me anën emocionale të gruas. Një burr pa një grua nuk shkon dot deri në fund. Sa do i fuqishëm të jetë, për t'ja dalë gjithë gjërave do një grua, por dhe një grua, dhe për këtë ndoshta e kishte fjalën ideja e tij kur foli tani, një grua në qoftë se s'ka burrin që e ndjen se e do, që e ka syt ke ajo, që përkujdeset për të, që do që të krijojë një familje të mirë, pra një grua në qoftë se ka të tillë burrin, ajo është një energji e fjetur, është një energji e vdekur, është si thua numëron ditët, shtyn ditët, pret kur të plaket, ose pret kur të bëhet me një prembesa thjesht angazhohet me ta. Dhe është dëmi më i madh. Pse? Sepse Zoti e ka krijuar kështu, domethënë, duhet të bashkohen dy njerëz, po mos bashkohen formalisht. Domethënë, në thelb duhet të jetë dashuria dhe se kur ka dashuri ka përzen dhe vështirësit. Po në qofë se thjesht kalkulohet, do marrë këtë se ka paran sot, se ka këtë postin sot, se mund të arri këtu e tjerë, ka shpia, ka prone e tëra. Këto loj kalkulimesh, këto loj logaritjesh, shumë shpejt që dojnë, shumë shpejt bëjnë që një familje, që se gjëndet për para, si thuash, një vështirësie, mund të ketë eshek, mund të ketë një dështim, edhe qonë ndarje. Pra ndaj, mbetem në postulatin më të madh të jetës, që dashuria është temeli çdo martese dhe çdo familje. Dhe duke e pasur këtë dashuri kaq të madhe për njëri tjetrin, si ndodhi që në 40 vjetorin e lidhjes tuaj, e kurërzuat me martes. Ajo ishte... Të dashurit të madhe. Ka qenë e bukur. Dhe kjo ishte surpriza e radhës. Jo, gjithmonë, faktikisht, kam menduar, a thashun juve, që gjithmonë kam menduar për t'i bërë surpriza, se i pëlqej vetë, por i pëlqen shumë edhe Nexhi. Po gjithë kush do t'i pëlqente. Po i pëlqen shumë edhe miq. Unë besoj që çdo grua i pëlqen. Edhe miq tan i pëlqen shumë. Edhe miq tan, se ne kemi rrethin e miqve tan, domethënë edhe Nexhi edhe unë, edhe i pëlqejnë këto gjëra. I kemi përdorur gjatë gjithë jetës. Bie fjala, kjo kishte 30 vjetorin e lindjes, unë do t'i binja 30 karafila ose 30 rëndafila. Apo jo sa asaj që i soli një mikë e Big Brotheri. Një mi të rënafila i soli, ishte rasi veçantë. Nëse krahasohemi zonja Nexhi, nuk do të kraqemi asë njerë. Ashtë. Më mirë më su krahasohë, shioj e... Në fakt, a i soli si biznesmen, por a i nuk mori vesh, a i nuk mori vesh kush i asoli. Po dojdali, a i... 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 Po dojdali, a i...
më kishte ngelur një merak, jo mua, po edhe Negjit, që ne për shkak të asaj që nuk e kishim bërë martesën, më thënë një martesë tradicionale. Pra, Negji nuk ishte veshur me fustan të bardhë. Nuk ishte veshur fustan të bardhë. Edhe me që nuk ishte veshur fustan të bardhë, ashtu qilloi atyre, ishte problemi që ne mbaruam fakultetin dhe duhet e mëroheshim. Edhe do e mëroheshim në poste të ndryshme. Mirë po që të vinje me një vend, ishim të dy bashk, duhet ishim të martuar. Se po mos ishe i martuar, zvinje dot. Pra të bëni të bëni kuror. Edhe celebrimin. Edhe ne bëm celebrimin megjithëse s'kishim bërë dasën. Edhe mirë po përsëri pastaj prap na ndan. Edhe atyre, këtër gramsh, mua më quan berat edhe më vonë skrapar, po gjithsesi, nja 2 muaj dhe u bashkuam pasaj bashk, po kur u bashkuam bashk, prap ishim problemet të renda atyre se të strehimit. E pa mundur për të bërdasëm. Vendit punës. I doli vendit punës për mësuse në shkollën e mesme, në skrapar ku vajta unë pasaj punën e dytë, dhe ata më thanë, po e more brenda një muaj dhe e sole, e ka vendin e punës, ndryshe pastaj, po e zuri dikush tjetër, s'ka me vend. Vale kur del vendi i punës. Edhe unë ju luta prindërve atje që bëjmë një dasëm shpejt e shpejt. Jo, tha babai kësaj, gjalta po si përgatita pajin mirë e tjera, se ata të mit, me ata të mit merresha veshur, ata ishin dakord. Ja, po as ata s'kishin lek për të bërë dasëm, thuhet vërtetën. Jo, jo, jo. As babaim, sepse e mbarova universitetin, shkoi motra në ekonomi. Ja një minutë. Mbarova unë universitetin, vajti motra, kur ishte motra në vit 3, vajti vllaj. Domethënë, dihej që babaim, domethënë, kishte paguar 4 vjet për mua. Ishte pamundur për ta mundur. Ishte rrogat, rrogat kanë qenë atë sistem, ja ta them. Rrogat në atë sistem kanë qenë fikse. Kështu që nuk ishte kollaj që të hiqje lekët më njan për një martesë. Babai im e mendoi këtë gjë shumë mirë sepse vajti motra universitet do paguën për atë, do vinte vllai e tëra. Domethënë ato ishin shpenzime që do ishin nga rroga që ishte fikse, megjithëse babai kishte një punë të mirë, po ishin rrogat domethënë që nuk siguronin burim për të ardhur është mënda që të mund t'i ishe mjanë. Kështu që ideja ishe... Dhe me ndonësëm të thjesht nuk u pajtuam dot. Nuk u pajtuam dot. Edhe babaj në Egji, do më thënë, nuk ishë dakord që të... Si ta marrë është një ala me të nuse, zëtë një ka jetë me një dasëm të thjesht. Shumë drejt. Edhe përjedhoj unë shkova në Gramsh për vitin e ri, e bëm bashk me prindrit e Egjit vitin e ri, atje së bashku, folëm një ditë për para, folëm edhe gjithë natër prapë me të, edhe ram dakord, u thashun që të vi dy ditë, me që janë pushime tani, të vi dy ditë, shikoj ku punoj e ku bëj unë atje në skrapar, edhe pasaj e sjellë prap unë. Një të ngritur, me një çantore atje, edhe hipëm në autobus, vajtëm skrapar. Mos më thuaj që nuk u kthyet më fare. Nuk u kthyme. Edhe filloj punën, atje ku ishte, i mora në telefon atat gramshit, babanet, gjithu thash, kur të doj kefi, hajdeni, ne e kemi reguluar shdo gje. Si e priti babaj, zonja Negji? Jo, nuk, fillimisht pati... është historia? Jo, jo, nuk pati kef mbeti, absolutisht. Me njerë pastaj, erdi gimi, vlaj ma, dërguan, do më thënë, vlane Negji. Erdi motra e tjera, dhe pastaj edhe prindri, dhe këshu. E kaluan, nuk jeme sherë. U relaksuar dhe të situatë. Je mirë shumë. Po përjedhoj, do më thënë, ngelli një, merak i madh të kjo, edhe sajrë beshin dasma, të ndryshme, edhe ku vinim ne, edhe kjo thoshte, Samir kjo nusja, Samir ka dalë, si se vesha unë jërë fustarin e barë. I ngelli merak i madh shumë. Kur kishim tani që do 20 vjetorin e martesës, atere me ndova thashtu do t'ja bëj një surpriz, edhe surprizja bëra faktikisht. Kjo nuk mori vesh absolutisht asin je, që kush do ishin tëftuarit, dhe tëftuarit atë ditin e kishim 20 vjetorin, ishin gjithë miqësia jonë, që nga shkolla e mesme e Negjit, koleg pune, shoqe shkolle, nga më amdasëm. Shokët të fakultetit ku ishte vetë kjo, pra, të gjithë familjarë, tanë, nga i kishim e nasë i kishim. Jo, jo, edhe shokët. Kishim shokët, po fletë kotë, ishe familjarët, edhe gjithë kolegët e punës, po ndoshta kolegët kishim burat e tyre. Po s'ka bajtë dhe shokët që të thotë, shokët se po të gjojnë tani dhe në mendoj njerëzit, po po, në jasë i shokët s'ka bajtë. I ftova të gjithë lere që a thotë. Po nuk kam. Do të ma edhi mua, për s'ma edhi. Ja, ja. Mos më thuaj që është gjelozë. Jo, absolutisht, ja, ja.
Ona ishte një çik xheloz, po s'ke çik xheloz, nuk shkon ajo, domethënë. Edhe pak kjo është më shumë, më thënë drejtë, kjo është më shumë, edhe unë nuk është problemi. Do ndalim me të xhelozia, vetëm na tregon situatën. Edhe domethënë bëra ftesat, po në ftesat që dërgova, u thash që e di vetëm ti, ti nuk e di kush do të jetë i dyti në këtë. Edhe po doli ti e ke nxjerr fjalën. Domethënë që ç'a po bëjmë? Edhe tek Gjeko Imperial atje, sa ishte ndërtuar, ëh? Mos bëj publicitet. Jo, jo, atje e bëm. Atje do mblidheshim. Fëmijët ne i kemi në Belgjik. Duheshin të vinin fëmijët, nipi, mbesa, të vinin që andej. Dhe po e shohim fotografi. Edhe ata, ja, ajo është mbesa e vogël edhe nipi. Mbesa e madhe, nipi, shi nipi. Tani është 21 vjeç. 21 vjeç ai. Ja mbesa. Tani jemi shtuar. Po, po, ajo është vajzë e madhe atje në krah legjit, vajzë e vogël kjo tjetra, kjo është e dasmës. Edhe jam se do isha për dasmë. I mora fëmijët, kjo s'dinte gjë që do vinin fëmijët në Belgjika. Me biletë udhëtimi me tëra i mora në rinas vet dhe i çova në hotel, jo në shtëpi që të vinin. Se ndryshe do ditë sekreti. Ditë sekreti. Edhe mirë po vajzë e vogël, ajo mbesa e vogël, ajo nuk duron të qante, thosh unë duhet vete tek nëna, thosh të pse më lini këtu, se kupton të që qatë do të dothe. Të nesër me që do të organizonim pastaj ceremoninë aty, bëj dhe një parantez, rreth 4 vjetë, 3 vjetë, 3 vjetë, mora, se kësha menduar shumë kohë për para, mora dhe një fustarin e nusërisë, ja mora madhësinë të gjithat tjera të qatë mama, që ti të kuptushme dhe besushme. Po. Kështë ma një fustan timin, në shpi, kështë po. Vajtë këtë dyqani fustanit të nuseve, ishte me këtë format e duaj një fustan nuse. Po mirë tani, unë nuk isha 20 vjeqe, kështë marë fustan me dekolte të hapur, dhe shumë falë, ka një kura të kura, unë kështë marë një gjë pak më, po, më të thjesh më plasike. Kur është surpriz, nuk e pyet dot, bedhe gabime. Gabime që falen. Kjo është fustani. Që në kemë bulluar, zonja një. Ua, mora një kisha një shalë, e kam hedhur. Jo, vetëm e mora, po ku do ta lija? Ku do lija, se e mora, ku do qonja në shtëpi? Por në shtëpi, do më thënë, kjo i gjendë të tëra, nuk letë cip të shtëpis pa kontroluar. Pa, unë jam zonja. Edhe unë gjitha në majtë të një dolapi atje, gjitha një streqi atje, nuk gjithë shdo të kjo, për dujshë vetë me shkallë, edhe atje fut, atje u rezervua fustani, e mora e qova në një dhomë të hotelit, aty ku do bënim këtë ceremonin, edhe e mora, i sajova që ne kishim atë dit një drek me një ambasador, me zonjën e një ambasadori që im kishë ftuar mua, ambasadori Polak, edhe kjo mori një tuf me lullë që t'ja hepte zonjës ambasadorit, atje, edhe kjo, në me në kefin e vetë, ke po vjen në drekën me ambasadorin. Kur u hapë porta... Dhe kështë duket, në fakt, elegante, për një drek... Po pra isha veshur për një drek... Kur u hapë porta atje, i kësha organizuar ata, do më thënë, qëfar do vepronin si ishin reshtuar e tjera, ishin rrethedit veta, edhe ata filluan pëstaj shumë urime për ty e të tjera me atë kengën, del vajza e vogël, ajo mbesa e vogël, edhe nipi me lullet që t'ja epinin kësaj, kjo kure pa gjithat masiv njerëzit, kur pa mbesën, kje dinte se ishte në Bruxelles, edhe kisha edhe këte, kisha frikë shumë se mos i ndodhe në njënë zemër. Mora dhe një doktor, një mjek, kardiolog, me sinceritet, edhe mjekur aty, tha se gjdo gjë mund ndodhi. E para që nuk e prisja sepse ishte në dhjetor, do më thonë ishte data 17, fëmijët vinë, zakonisht vinin për 24 dhjetor, se kishin dhe pushime vitit të ri dhe të krishtlindjeve, kështu që nuk e mendoja kur që mund t'ishte në atë salë të të mdilte, dy vajzat, djalli, nipi, mbesa, buqeta e trëndafilave dhe e mbesa, 4 vjeqe që mbante dhuratën e vajzës madhe që i kështë paketuar bukur. Unë kur i kam para të co, nuk shifja mbrapa, sa ishin 80 vetat të tjerë mbrapa që ishte organizuar. Pa jo me emocionojnë në mënyrë të jash zakonshme, se atër nuk është si tani ka bilet avioni, kështë që kishin qënë për verë, edhe unë i prisja për vitri, kështë që një emocioni jash zakonshme. Po pasaj, organizimi asaj ceremonie,
që një dasëm e vërtet, që jo thjesht e na emocionojnë, edhe unë u preka shumë, herçanja, herçeshja, sa shu, shkoj dasma, po dhe gjithë pjesë marsit, atër kisha maman time, që kam foto dhe maman time, do më thënë, ishim familjarët e mi, ti dajetit, po dhe gjithë miq, kolegë ndër vite. Po e të tjere, se nuk dinin gje që do ndodhë, zinin ata skenari që kësha pregatitur, asë njeri nuk e dinin. Ajo labja ishte të pelensja, që tha, këm duke do të martoj këtë sot. Vetëm njera e kuptoj, kjo do martohet sot, tha, me qa shohu unë, jo, ajo e tha si labe. Qfar veprimit të mirë keni bërë, sepse zonja Negji, kur e përmendi postirash, edhe në nënu emocionua shumë që ka kujtime të bukura nga ajo. Kam foto shumë. Po, ajo nuk e shmeni jetë sot. Janë gjëra të bukura. Është një foto, po është mami, unë, vajza ime madhe, e që dhe në foto dhe mbesa, do më thënë katër femra, brezi, do më thënë katër breza në familjen tonë. E, kjo është fatë, do më thënë të jetosh gjatë, të shikosh fëmijë, të martohen, të shkollohen, të martohen, të bërë me një për mbesa, të kemë familjet e tyre të ratuar, kështu që është bekim për Zotit. Po, ju zonja Negji, bëni befasit të tila zotrin ideje? Unë nuk jam edhe në për surprizat të tila. I kam bërë njerë, kër kishtë 62 vjetorin, po, do më thonë marveshe me një komëshi që ishe kolegi i dajetit, ta shtë lutem organizohë, se unë nuk i bidot të, që ta bëjmë për një klindjen i dajetit, dhe me bukra cila ishte. U thirën shumë avokate, miqë të shpis tonë, familjes tonë e tëra, dhe me bukra ta gjithë erdo me gratë të tyre. Dhe i dajetit ta një satë qifte ishin, mori situa shti 18 buqeta lule për se cilën nga ato zonja që ishte eftuar në diklindin e idejti. Në më thënë, në vënd që të menim durata, dhamë edhe aty idejti dhe durata. Thashpa kjo që bëndi së s'ka kuptim. Në fakt edhe kur bejmë për mua për sëri, në më thënë, i organizojmë më shumë vetur. Jo, kjo është defektimi. Defektimi, ndoshta, në më thënë, nuk e kam këta aftësi për t'i organizuar të gjithë e tjera. Kështu punoj sa të duash, mund t'i përgatit gjithë gjërat, ashtu si shpërgatit për zhëllë feste në familje, për vitri, edhe kur shkoj ke fëmijët, do më të në shpite tyre, po mos t'jemi këtu për vitri, do shkoj atje, do të marrë gjelin e detit, dhe pasaj atje do bëj edhe përsheshi karakteristik për vitin e ri, do t'i bëj Bruxelles, edhe ambërsira, gjitha do t'i bëj atje. Zonja Negji, përveç këtyre surprizave shumë të lezetshme dhe përveç këtyre momenteve... Edhe jetë vogël fare të fustani, se fustani e kësha le në një dhomë, thash hoteli, kjo s'dine gje absolut, asë njerin aty nuk din, asë fëmijët e mi nuk dinin për fustanin. Edhe i thash unë, më herdi një mik i thash atyre auditorit atje, edhe 2 minuta thash sa ta pres me Negjin, se herdi dikush nga Kosova i thash, një miku im, kjo do vi këtu për drekën. Edhe dola me Negjin edhe me fëmijë tash hajden edhe juve që të presim këtë mikun, edhe hapa derën e hotelit, kur hapa derën të dhomës hotelit, atje ku ishte dhe restorant. Kur pak në fustari, atje vishë e shpejt, kjo filloj. Unë fillova të shaj dhe i thash jo, kjo është për vajzën tonë. Kjo është për vajzën, jo për mua. Ne kemi dy vajzë dhe një djalë, ajo vogla nuk ishte, ajo që ishte dhe në foto, nuk ishte e martuar, të thash jo, kjo është fustani për vajzën tonë. Jo, thanë ato, mami tha këtë e ka taksur babi për ty, ti do të veshës, thash, s'ka kuptimi, thash unë. Tani në këtë moshë unë të bëjmë nuse, po të quditërishë. Jo, thashë, berakur me hoqja, i thashë tani për ty. Por të quditërishë dhe ma thanë dhe gjithë mi keshët atje, dhe mom hipi një nurë si pre nuse. Në më thonë atë moshë, dhe do më thonë më duke shumë të qudi. Edhe auditori aty, kur e parë nuse, u shpërfirë pasaj të gjithë. U kryua një atmosferë shumë dashamirëse, me shumë respekt, me mirënjohje, me shumë urime, me shumë gëzim. Në më thonë ishte një kryevepër. Vlenë sigurisht të dëgjuan. Përveç këtyre surprizave dhe këtyre momenteve shumë të lezetshme, cili me ndonë, zonja Negji, që ka qenë Chelsea Kyç, që ju të këzoni një raport që e keni aktualisht me njëri tjetrin, me kaq shumë dashuri, me kaq shumë pasion, si që ju të regoni, rëfeni dhe flisni, një familje të shëndosh, me shumë fëmijë, një për mbesa, për rreth? Shiko, unë me edukatën nga përindrit e mi, unë kam patur idejnë jesh zakonisht solide. Edhe kur diskutoj, tani në gjëllu e ambienti, edhe kur mbje radha që të flasë në televizor, sepse kam shumë bërë edhe shikuse dhe nga Kosova, dhe i falenderoj shumë që më ndjekin shumë, unë e kam idejnë që njeriu duhet të mbledhi mendjen. Vjen ai momenti ta zgjidhi vetë momentin, vjen ai momenti që duhet kryoj familjen, dhe duhet t'i përkushtohet familjes. Ne kemi patur shumë vështirësi. Unë e kam patë mëndjen e mbledhur që unë tani u lida me idetin. Unë tani do t'i përkushtojmë këti
sa kohë që do më thonë edhe fëmijës kanë ardhë në jetë, dhe kur vinë dhe fëmijët, bëjmë familjen tonë, bërë me një për me mbesa, për mua bota e jeta është kjo familje. Kështu që edhe karjera, unë e kam vendosur dhe karjerën e kam vendosur mbas familjes. Edhe unë kam qënë, do më thonë, me shumë ambicje për jetën time. Edhe në qofë se i hodha sytë dhe pëlqeva me njëri dejtin, sepse shikoja si vetja ime. Unë kam qënë një thjesht, një nxënëse, studente, do më thonë, shumë, shumë e mirë. Por, si thua, kam qënë njëri që dojnja që të bëja një karjerë të ecja, të bëjsh atë dikush, do më thonë që të mbajsha mend që, do më thonë, unë kam patur kontribute në shoqërinë, çfarë do fushë, atë të kisha biles të më hapesh një sa më shumë mundësi për të patur karjerë. Natyrisht e kam bërë atë, do më thonë, unë jam shumë e kënaqur me çfarë kam bërë për jetën time. Unë kur marr falënderimet e njerëzve, pra në ato emisione ku shkoj, apo dhe në atë punë që kam bërë, duke konsultuar, mjafte, duke ndihmuar, e në çdo lloj pune që kam bërë në jetën time, se kam punu dhe jashtë, edhe në Shqipëri e tjerë, unë, si thua, aq shumë sa kam bërë, këthem, faleminderit, mund të kisha bërë edhe tre herë më shumë, po do më kisha ngelur familja mbrapa, do më kisha çeduar diku, se nuk mundet dot një zonjë shtëpie, një bashkëshorte, një nën fëmijësh të mund t'i bëj 10 me yll, 10 me yll, 10 me yll, 10 me yll nga do. Jo, do ngelet diku mangut. Kështu që unë kam preferuar letë që ishte i dajti më shumë në karjerën e vetë. Letë ishte ky ai u thejësit, letë ishte ky njëshi. Unë letë shkoja dhe në karjerë dhe këtë reshje e katra e pesa. Por aman familje, atje ku më dukesh se e kisha përjetësin shumë të madhe, unë do t'isha aty për çdo njërin të familjes time, për bashkëshortin një dhe pasaj për tre fëmijët, dhe kur bëra për me nipe me besa, naturisht dhe për ata. Por, do më thënë, për mua kjo është esenciale, dhe mendoj se është shumë esenciale, sepse familjet që s'janë solide, që s'kan rregull, s'kan disiplinë, që s'kan edukim, s'kan, si thua, dinjitet e tëra, fëmijët shkojnë, dalin jashtë duash, dhe krijohen, bëhen problematik, dhe të rrodh që ke lekët, që ke vilat, që ke shpinë e madhe, edhe nuk ke fëmijë të hajrit. E unë këtë zëtë adhuroja do të. Ja me shumë sedër, dhe them që pikërish kjo sedra ime e madhe, që gjithë njëtë linja i denë që jam vajzë e mirë, jam grua e mirë, ashtu, dhe më thënë, ashtu e ka menduar. Biles, kur kishe babi 80 vjetorin, 4 vjetë për prasë e tikte, edhe biles i dejti që e nismëtari që mori një shampanjë kesh madhe, një tortë shumë të madhe, edhe e kryoj një ambjent që, dhe më thënë, ishim të gjithë, 4 fëmijët, martuar me një për me mbesa, mami, babi, dhëndurët, naturisht, unë dhe motra, edhe dy vlezër. Edhe i them babit, thashë, të lutemi, thashë, mund të më thuash, thashë, se Brezion nuk është mësuar me shumë për këtë listë, kemi marrë shumë komplimenta dhe nga prindrit, ata që kishin investuar për neve, sepse është shumë mendohesh, që do t'ishe pak, si thuash, me autoritet prindi. E them babit, do më thuash, thashë, që si më ke parti një jetën, për kaq vite sa ke jetuar, 80 vjeç tani. Për muaj, thashë, më duhet ma thuash sot. Se gjithë një me denë që kur kalon mosha, fëmijët e prindit dhe mund mos i kemi një ditë. Thotë, shiko, thotë, qa kam menduar unë në mendjen time për të patur një fëmijë të mrekullueshëm, ashtu si që kam menduar ti ke plotësuar të gjitha. Për mua ti ke qenë model. Nuk ish fjalë më të bukur në botë, se sa kjo që unë nuk e harroj kur, me gjithë se, do më thënë, nda 18 prill, baba im mbush 10 vjet që ka ikur nga kjo jetë, unë e kam kujtimin më të bukur, si thua trofen më të madhe, medaljen më të madhe, gjerdanin më të bukur që më kalon babaj mua. Kështu që këtë gjë, unë dua që ta kem dhe në familjen time. Më duket sikur është trofeja më e madhe për një grua, për një nën, që të ketë fëmijët, si thua të rehatuar, bjen të edukuar mirë, të sjellshëm, me etikë, se kanë shumë para, pak para, për mua këto janë gjëja e dytë. Gjëja e parë është vlerat e ty dhe çfarë kontributi je për shoqërinë. Dhe është shumë e rëndësishme në fakt, zonja Negji, ti kemi të qarta prioritetet dhe ato çfarë duam në jetë dhe të orientohemi e të punojmë fuqishëm drejt tyre. Vetëm kështu mund të gëzojmë sukses kudo që orientohemi, se dikush tjetër mund të zgjedh karrierën para se të zgjedh familjen, është zgjedhja e secilit, por megjithatë të fokusohemi plotësisht dhe të jemi numër një aty ku orientohemi edhe ku fokusohemi dhe gëzojmë shumë që keni zgjedhur familjen dhe na dhat këto mesazhe sot. Unë u kënaqa shumë me të dy juve, faleminderit shumë që ishit sot në studio dhe shpresoj që takohemi edhe në raste të tjera. Unë personalisht ju falenderoj shumë, ndjehemi shumë komod kur vim në studion tuaj, jam gëzuar shumë kur ju kam parë në një studio dhe një televizion të ri tani, që është i suksesshëm, kështu që sinqerisht uroj shumë suksese.
Je shumë e mirë, je model, si thua. Faleminderoj shumë. Jo thjesht e gazetares apo e drejtuesës së emisionit, po dukesh e njëri që shkëqen. Edhe Klan Kosovën e keni që neve. Faleminderit. Ne ndjekim shumë në Shqipëri. Gjithmonë kemi ndjekur. Ndjekim shumë. Klan Kosovën e kemi kështu, e kemi të zemrës tonë. Ju faleminderit madhe që ju ishit sot në shtëpinë e Klan Kosovës dhe faleminderit shumë që morët rrugë nga Shqipëria për të qenë me shikuesit tanë. Apo ne jemi një tani. Faleminderit. Sigurisht po. Dhe kjo është shumë e bukur. Do mbështesim njëri tjetrin, do punojmë bashkë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit.